Që përmendët ju, por sigurisht e kam ndjekur atë çështjen e dinarit. Intuitivisht kam menduar që ishte si një lëvizje pak e tepërt, do të thoja unë, në kontekstin e gjithë gjendjes ku jemi, nga ana e qeverisë Kurti, pak si e sforcuar ndoshta. Aq më tepër ku ke parasysh gjithë kontekstin dhe siç un jam nuk jam ndër ata që mendoj se çdo gjë që thot Amerika duhet me bë, çdo gjë që kërkojnë ata duhet me ju bind apo jo, sepse ata kanë interesat e tyre, nuk kanë interesat tona të parat. Dhe ndaj dhe vin situata geopolitike ku edhe mund të sakrifikojnë ashtu sikurse për interesa geopolitike dhe të kanë mbrojtur dikur. Mendoj unë. Kështu që jam për atë që duhet një lloj duhet një lloj po themi autonomie vendimi, por me mas duke njohur dhe realitetin dhe mundësitë që ke dhe mbështetjet që ke. Në një kohë kur s'ke mbështetje as nga Tirana, për fat keq, duhet të jesh edhe më i kujdesshëm. Dhe mendoj që nuk ishte pse ta bënte këtë lëvizjen e dinarit. Kthimi në dialog sigurisht vjen edhe për arsyet e presionit. A duhet ta çonim dinarin në Bruksel, një çështje e brendshme e Kosovës, ose çdo çështje që ndikon tek jeta e serbe në Kosovë duhet shkoj të diskutohet në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë? Po unë mendoj që Bruxellin e kanë gjetur si mënyrë, si është një imponim që bëhet, sepse është një proces që e komandojnë ata. Edhe vetë fakti që ata komandojnë procesin, do më thënë Evropianët, BE-ja dhe SHBA-ja, është problem për Shqiptarë dhe Serbët. Por pa ata, çfarë do e kishte këtu, nuk do kishte fare gjë. Ata kanë dështuar, mendoj unë, në shumë aspekte. Nuk kanë qenë asë insistus, shpesherë kanë bërë zgjedhjet gabuara, por përsëri ata janë më të fuqishëm. Ata kanë vendosur fatet edhe eksistencës e jo të Shqipërisë, për fat të keqë përsëri, nuk e vendosin Shqiptarët në 1912, edhe të Kosovës po ashtu. Apo jo. Këtu duhet politika që të fuqizohesh mundësish sa më shumë, të ndërtosh shtetë sa më të fortë, sa më të qëndrushëm, duke rujt partneritetet dhe duke ngritur kokën, si më thonë, në që se mund përdorit vjallë ngritje koke në mënyrë të kujdesme. Kjo është mendimi im, dhe më Brukseli, ata do të luajnë, sepse sigurisht serbët kanë strategjinë e tyre, po presin se çfarë do ndodhi. Por dhe shqiptarët duhet bëjnë punën e tyre sa më mirë, ndërtojnë shtetin sa më të fortë dhe t'jenë në ashtu si shtash, pra, me dy sy, një sy që shikon larg, një sy që shikon afër. Mirë, zotë Lumoni, e të falenderoj shumë për kontributin.